Festa Kurban Bajramit është ajo simbolika, është ai mësimi që njerëzit me dosh njëri tjetrin, mos mi bën dëm kuj, mos i bën keq kuj. Krah asaj, ai që ka mundësi edhe bën kurbanin, nimon edhe një dvarfën. Allahu i madhëruar në Kur'anin e shet Begat thot Bismillahirrahmanirrahim inna a'tayna kal-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Ne të dham ty shumë të mira, thot Allahu xhaleshanuhu i thot njeriu në Kur'an, ne të dham ty shumë të mira. Prandaj falu edhe bëj kurban për hir të Allahut. S'ka dyshim se urrejtësi yt është farsosur. Pra Allahu xhaleshanuhu në Kur'an e shet Begat thot ne të dham ty shumë të mira. Pra i thot edhe pejgamberve, i thot edhe njerëzve të thjesht. Pra i thot të gjithë njerëzimit. Pra ne të kena dhënë shumë të mira, thot Allahu xhaleshanuhu. Pra ne për këto të mira që Allahu na ka dhënë ne, ti bëj kurban, bën kurban për Allahun xhaleshanuhu. E bërja kurbanit është nënshtrimi dhe njohja dhe respekti që muslimani i ban Allahut xhaleshanuhu. Profeti Muhammed alayhis salam thot: kurdo që ban kurban për hir të Allahut në respekt ndaj Allahut xhaleshanuhu, ai do jetë afër Allahut xhaleshanuhu. Pra kurdo që ban kurban për hir të Allahut, pra shkak dashurisë ndaj Allahut xhaleshanuhu, ai do të jetë afër me Allahun xhaleshanuhu. Dhe kurbanet bëhen me bismillah, duke përmendur emrin e Allahut, dhe ato bëhen vetëm për hir të Allahut xhaleshanuhu. Në një hadith tjetër thot profeti Muhammed alayhis salam, ai që bën kurban për hir të Allahut xhaleshanuhu do të ketë sevape aq sa ka dhe lesh delja për shembull ose dashin. Në një thënie tjetër profeti Muhammed alayhis salam thot ai që bën kurban për hir të Allahut, ai do të lartësohet tek Allahu xhaleshanuhu. Kush është ai njeriu i cili nuk dëshiron që morë lartësu në gratë tek Allahu xhaleshanuhu? Të gjithë do të dëshironim. Pra ne duke falë bajramin, namazin e bajramit, duke bërë edhe kurbanin, muslimani lartësohet tek Allahu xhaleshanuhu. Allahu i thot melekëve, krijesave tjera, ky njeriu e shikoni ka bërë kurban për hatrin tem, për dashurinë që ka ndaj meje, thot Allahu xhaleshanuhu. Në një hadith tjetër profeti Muhammed alayhis salam thot ai që bën kurban për hir të Allahut, për dashurinë që ka ndaj Allahut, do t'i falen gjunahet. A ka njëri që s'ka gjunahe? Të gjithë njerëzit patyshim kanë gjunahe. Por më i miri ndër njerëzit është ai i cili pendohet, është ai i cili fal namazet, është ai i cili bën kurbanet. E kurbani është ajo mundësi që Allahu i ka dhënë njerëzimit për t'ju falë gjunahet. Pra ai që bën kurban për hir të Allahut, Allahu xhaleshanuhu i afrin gjunahet. Përsëri kurbani është përveç se mirësi personale që të afron me Allahun xhaleshanuhu e të fshin gjunahet, ai është mirësi sociale sepse ndihmon të tjerët. Kur bëhet kurbani? Kur bëhet kurbani? Dikush mund të bëjë pyetje, kur bëhet kurbani? Dikush ka nga ato që nuk e dinë e bëjnë natën e fesës së Kurban Bajramit. Po jo, sipas fesë islame, haditheve, traditës profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, Kurban Bajrami, cila është festa jonë e madhe, e ka marrë këtë emër se mbas namazit, faljes e namazit, bëhen kurbanet. Pra, kurbani, therja kurbanit, bëhet mbasit falet namazi i kurbanit në xhami. Në një rast, profeti Muhammed a.s. teksa ka mbajt një hytbe në festën e Kurban Bajramit, ka thanë: puna jonë e parë sot, puna jonë e parë sot, është të falim namazin e Kurban Bajramit. Është të falim namazin e Kurban Bajramit. Puna jonë e parë. Pastaj, të therin kurban për hir të Allahut xhaleshanuhu. Pastaj të therin kurban për hir të Allahut xhaleshanuhu. E kush e bën këtë? Kush e njeh këtë praktik, këtë tradit, ka njeh
rrugën time edhe ka gëzu Allahun Gjeleshanuhu. Profeti Muhammed a.s. në një hadith në ka të regu ne se bërja kurbanit është një ndërveprat më të lartë të adhurimit që cilën Allahu Gjeleshanuhu ju ka dhënë besimtarve musliman. Kështu, Profeti Muhammed a.s. thot, një nga adhurimet më me vlerë që mund të kryjë njëriu ditën e Kurban Bajramit, pra festën e Kurban Bajramit, pasi të falë namazin e Kurban Bajramit, është bërja e kurbanit për hir të Allahut. Është bërja e kurbanit për hir të Allahut Gjeleshanuhu. Siç e thash pak më sipër, në ditën e Arafas, profeti Ibrahim alayhis salam shikoi ëndrrën të betimit që kishte dhënë ndaj Allahut Gjeleshanuhu, edhe në këtë ditë që është ditë Arafas, nata Kurban Bajramit, profeti Muhammed a.s. vazhdimisht ka bë këtë lutje. Shpresoj prej Allahut që të më falë gjunahet e vitit kaluar dhe gjunahet e vitit tashëm. Profeti Muhammed a.s. e ka bë këtë dua, pra ne edhe ne është mirë të bëjmë këtë dua dhe këtë lutje.